Suksesi dhe lumturia. Neuroshkenca është e sigurt, suksesi dhe lumturia janë të përzira në kokën tonë, por në gjithçka, në fund funit ka të bëjë me emocionet e tona. Në koka tona truni po krijon vazhdimisht lidhje të reja, po krijon sinapse. Dhe truni lëshon neurotransmetues, koktej i lumturisë, dopamin dhe serotonin. Pra, kur ndjeni lumturi, diçka ndodh në kokën tuaj dhe patjetër diçka në gjithë trupin tuaj. Si mund t'i riprogramojmë këto lidhje nervore? Me mendimet tona dhe imagjinatën tonë. Dhe trupin natyrisht. Trupi ynë ka një ndikim të madh në mirëqenjen tonë. Këshill për sot. Kushtojeni vëmendje qëndrimit tuaj. Kokën lartë, gjoksin jashtë, veproni sikur të ishit mbretresh apo mbret. Pretendoni se keni një kuror në kokë dhe buzëqeshni njerëz.